Blinken në Tiranë, mesazhet e përcjella por edhe politika amerikane dhe roli I saj në arenën ndërkombëtare vjen sot përmes leximit të analizës së Ermal Frashëri, pedagog I Universitetit Harvard. Mirë se vjen kënaqësi që e me ne. Mirë se vjen, faleminderit për ftesën. Zoti Frashëri, nga pak minuta për të gjitha, nga Tirana Blinken pati mesazhe vetëm për të riafirmuar partneritetin me Shqipërinë, edhe për Kosovën, Izraelin, Hamasin, Rusinë. Por një koment doja fillimisht nga ju për këtë marrëdhënie mes Shqipërisë dhe Amerikës që e nisur që në vitin 1991 të paktën me vizita zyrtare dhe që ende vijon sot me SBA-n që vendin tonë e vlerësojnë sepse e kanë patur në krah, siç sekretari amerikan e tha dje, sinjalat besnik dhe partner të vazhdueshëm. Por mbetemi thjesht kaq apo edhe po rritemi? Eksakt. Unë do thosha kështu do, një lexim I vizitës së zotit Blinken në Tiranë shihet si një reafirmim që Tirana ka marrë një rol të zgjeruar për sa I përket stabilitetit të rajonit. Pra shikohet nga Amerika si një kampion I stabilitetit në rajon. Në politikën e jashtë amerikane do ka patur disa teza që intereson Amerikës që në çdo rajon të ketë disa speranca apo disa shtete që shërbejnë si kampion të rajonit dhe me të cilat Amerika mundohet të stabilizojë rajonet e caktuara. Dhe me sa duket dhe në këtë rast Tirana ka marr atë vëmendje dhe atë rol. Pra, dhe si nga amerikane që e shikon me përparësi raportin me Tiranën, në krahasim me vendet e tjera të rajonit, po kështu edhe vetë rolit që ka patur faktori shqiptar në rajon, shikohet se natyrshëm ka arritur pjekja e faktorit shqiptar për të qenë një kampion dhe një partner strategjik I Amerikës në rajonin e Ballkanit. Përndimor. Pra unë shkoj këtu më tepër si një afirmim të rolit që ka patur Shqipëria ndihmës reciproke që I kanë dhënë të dy vendet në momentet të caktuara, domosdoshmë në rastin e marrjes së afganëve, po kështu në rastin e marrjes së refugjatëve iranian para shumë vitesh. Po kështu edhe në mos fundi gjatë dy viteve të fundit ku Shqipëria ka qenë prezente në Këshillin e Sigurimit dhe aty Amerika si është dashur një partner që është lojal edhe që ndajtë një vizion edhe vlera edhe ndajtë një pikpamja apo vështrim I gjarët e jashme. Në të pa. Që që dhe këtë vizitur e shikoj si një afirmim të rolit të shtua që ka marrë Shqipëria, si në rajon po këshu edhe në raport me Amerikën. E qartë. Në këtë kopa siguria dhe parlamrim është me gjitha të për kapërcim të luftës për te kufimve të Ukrajinës, vëmëndja do mos dëshmërisht të zhvendos me dashja po padashja nga Kryeministri Rama dje, edhe në Kosovë, dhe thirrja shkon për dialog me spalve. Po rrezikohen, zoti Frashëri, marrëdhënies SBA Kosovë, apo po rrezikohet drejt për drejt pushteti Albin Kurtit për hir të këtyre marrëdhënieve? Faleminderit për këtë. Në fakt, është një situatë që është pak si paradoksale në Kosovë. Në veçanti për vëmendjen që jepet nga faktori ndërkombëtar dhe një vendimi që në thelb është një vendim teknik për përdorimin e euros në gjithë territorin e Kosovës, ashtu si ndodh në pjesën më të madhe të saj, por që me sa duket domon ky veprim që mund të shihet si një veprim teknik, është një veprim që është marrë nga banka qendrore që supozohet jeni institucioni pavarur. Pra, në rrasë e Kosovës, paradoksalisht, ka marrë një gjërim politikë edhe në më shbërë prapë si një lojë këshu në gjëmbi dhe në marrëdhënjet që ka Kosova me partnerët e sajnë ndërkombëtarë. Zdo thosha që marrëdhënja është në rrezik, tani, marrëdhënja Kosovës me Amerikën është në rrezik si pasoj e këti veprimi unilateral që ka marrë institucionet e Kosovës, por prapë është një situatë që kërkon vëmendje, edhe kërkon që të zbudet, pra nuk është interesin asë të Kosovës, po kështu dhe asë të një partneri të Kosovës që të kenë një marrëdhënie të tacëruar me Kosovën në këtë moment. Së të mos një moment që kemi një situatë globale politike të super të tensionuar, si në Ukrajinë, po kështu në rritën e mesme, po kështu dhe në Azinë lindore, vetë brënda në Rusi, dhe në kontekstin e politikës brëndshme elektoralin në Amerikë, pra s'ka si një interes që këtë një situat të agravuar në Kosovë. Edhe këtu pasaj lindë ajo pyte që, oke, do u tha, u bëk do më kyve primi Kosovës për të përdorë euron, si monedën e vetë me të përdorimi në Kosovë.
domethënë çfarë mund të ndodhë për sa i përket zbutjes së domethënë tensioneve, si me Serbinë, po kështu edhe me Shtetet Bashkuara dhe me Bashkimin Evropian. Edhe këtu domethënë kjo domethënë zbutja kërkon një lloj perspektive strategjike domethënë nga gjithë partnerët. Domethënë si nga Kosova, po kështu nga Shqipëria, po kështu nga Shtetet Bashkuara dhe Bashkimi Evropian. Pra, është një situatë që s'ka nevojë që të shkaktojë këtë lloj tensioni. E qartë. Edhe si e tillë, domethënë sa më shpejt që të shuhet, aq më mirë është për të gjithë. Dakord, nga Tirana megjithatë u përcollën edhe mesazhe të tjera një ditë më parë. Gaza dhe Ukraina, dy momente të rëndësishme për sigurinë në këto momente. Me kërcënimin rus gjithmonë aty dhe me ndikim gjithnjë më të madh duke nisur nga rajoni ynë. Por së pari, marrveshja e armpushimit mes Izraelit dhe militantëve të Hamas dhe lirimi i pengjeve. I mundur, tha një ditë më parë zoti Blinken i pyetur nga gazetarët që shoqëronin në Tiranë, por shumë i vështirë. Na duket pak e vështirë që sekretari amerikan i shtetit të pranojë se Amerika e ka të mundur, por do të jetë shumë e vështirë që të negociojë për armpushim, sepse Amerika nuk pranon kushte apo çfarë? Jo, do dy gjëra do mendoj që radh pardon, që zoti Blinken në këtë situatë tensionuar globale, gjen kohë që vjen një ditë në Shqipëri dhe i kushton ato orë të ditës Shqipërisë dhe vëmendjen e tij Shqipërisë është gjë pozitive. Për këtë do von edhe do se ishte në Shqipëri prap, do të pa mundur që të shmanget vëmendja nga këto krizat e mëdha globale. Rastin e lindjes mesme, synimi i negocimit është që të gjithë një marrëveshje që është e qëndrueshme. Edhe këtu do të rrezon që vetëm një partner i vetëm të vendosë kushte, sepse sa do që Amerika mund të ushtrojë presion Izraelit, po kështu edhe palestinezëve, nëse do mos ka një vullnet të brendshëm nga ana tyre për të qëndruar kushteve të paqes apo të armpushimit, atëherë do merr armpushim do jetë i dështuar. Dhe këtu ka shumë aktorë në lojë, domethënë nuk është një situatë që Amerika e vetme, edhe vëllëtet e saj jep një drejtim gjës. Domethënë këtu duhet një bashkëpunim i fortë, domethënë si nga Izraeli, Palestina, po kështu edhe nga aleatët e dyve në lidhjen e mesme. Dhe këtu është roli i Katarit, fakt që duhet të theksuar si një vend që ka ofruar, le të themi, shërbimet e tij për siguruar një negociatë të qëndrueshme midis palëve, por që është më e thjeshtë për ta thënë sesa për ta bërë edhe për fat keq, domethënë në situata lufte, le të themi arpushimi është prapë domethënë shihet si një mjet për të ushtruar presion në palën tjetër, edhe është për ta dhënë keq që deri tani s'ka rezultuar një armpushim i qëndrueshëm midis palëve, do të thonë ka pasur disa armpushime do periodike edhe me natyrë tranzitore, por me natyrë të qëndrueshme edhe. Se si do rrjedhin ngjarjet është me pikpyetje me thonë. Dakor. Zoti Vrashëri, dy janë lajmet e ditës për sot në arenën ndërkombëtare dhe të dyja vijnë nga Rusia. E para se Aleksej Navalni, një nga rivalët historik paktën të dekadës së fundit të zotit Trump, është ndarë nga jeta për shkak të një trombozë është raportuar, por lajmi tjetër vjen përmes një interviste të zotit Putin, i cili thotë vlerësoj më shumë presidentin Biden sesa Trump, edhe pse ne i dinim shumë miq më i mirë se Trump, me më shumë eksperiencë dhe më i parashikueshëm. Mos ndoshta e pëlqen sepse është pikërisht i parashikueshëm? Eksakt, do të thosha domethënë mund të shëtë në dy perspektiva domethënë kjo ndërhyrje e Putin. Nga një anë shikohet mund të shihet thjesht si një tentativë për të shkaktuar prapë domethënë turbulencë në debatin politik të brendshëm në Amerikë. Nga ana tjetër mund të shihet kështu që për Putinin, domethënë pse mos këto ngjarje të fundit në Amerikë është vonuar miratimi i paketës me ndihmë për Ukrainën, shihet si një gjë pozitive dhe ai mund vërtet që mund dihet komfort që për sa kohë vazhdon ky tension politik i brendshëm në Amerikë, Ukraina do të përfitojë më pak ndihmë nga perëndimi. Edhe për Putinin, domethënë kjo është një gjë që i konvenion atij. Ndaj edhe mund të kuptohet që pse ai thotë që preferon të ketë Bidenin në zyrë, sepse për sa kohë është Bidenin në zyrë dhe për sa kohë vazhdon ky tensioni brendshëm politik në Amerikë,
gjasat që Ukraina do të marrë pa të ndihmë siç ka marrë më parë janë të ulta. Edhe kjo do të për Putin është një situatë e favorshme. Por Ukrainën normal që është një situatë që duhet të ndryshohet. Në raport me Trumpin pastaj është më zorë të thuash, domethënë Trumpi ka qenë më kategorik kundër ndihmës së Ukrainës, pra Biden domethënë gjithkohon ka qenë një avokat i kampion i ndihmës ndaj Ukrainës, edhe domethënë edhe shkaku që ndihma së shmiratuar zvjen prej mungesës së veprimit nga Bideni, po vjen si pasojë e konfliktit të brendshëm politik që është në Kongres. Në rast e Trumpit, dhe ishë një situatë më radikale, sepse vetë Trumpi është, të faktën nga thonit që ka bërë më përpara, nuk është shumë në favor të vazhdimit të ndihmës ndaj Ukrainës. Pra është zorë që të thuash që Putini vërtet dëshiron të ketë Bidenin si president në raport me Trumpin. Unë mendoj që me Trumpin ai ka një, le të themi, një aleancë më të natyrshme, kurse në rast me Biden është thjesht konflikti i brendshëm në Kongres që paralizoi dhënien e ndihmës. Dakor. Unë do thosha, kurse për Navalnin pastaj do është ngjarje e momenteve të fundit, edhe do të parë po që një pjesë e mirë e kombatorëve thonë që është vrasje nga Putini, pra edhe bën sens, do të nëse shkon nga lart gjithë këto veprime që ka Putini ndaj kundërshtarëve, do të gjitha përmendojnë në vrasje apo në izolim e burgime, kështu që është një ngjarje që thjesht po përforcon më tepër natyrën e vrasjes së të regjimit në Kremlin. Është edhe një mesazh që Putin po mundohet i përcjell rivalëve potenciale, themi në presidencialet e këtij viti. Eksakt. Kështu që mbetet për tu parë se çfarë ndodh. Zoti Frashi, faleminderit. Nga arena ndërkombëtare lajmet janë të çdo ditë, kështu që do të kemi mundësi të ndajmë të tjera biseda. Ju falenderoj. Kënaqësi. Me kënaqësi. Faleminderit.